Ca ekspert janë të shqetësuar se rezultatet e regjistrimit të popullsisë në qytetin e New Yorkut në vitin 2020 mund të jenë shumë të pasakta. Kjo sepse shumë banorë të pasur ishin larguar nga qyteti për t'u shmangur koronavirusit dhe banonin në shtëpitë e tyre verore. Shumë prej tyre nuk morën pjesë në regjistrim, madje as edhe në internet. Pyetja është, si ju përgjigjen ata kërkesës për regjistrim? Ndoshta nuk ju përgjigjen fare, apo ju përgjigjen nga një shtëpi ku kishin shkuar të banonin vetëm për një pjesë të vogël të vitit, derisa të largohej pandemia, thot profesori Wise. Për shkak të pandemisë, shumë banorë të New Yorkut nuk i hapën dyert kur punonjësit e regjistrimit erdhën verën e kaluar. Melva Miller është drejtuese ekzekutive e shoqatës për një New York më të mirë. Ajo punoi për të edukuar njerëzit për regjistrimin dhe madje organizoi aktivitete të tipit flash mob për të rritur ndërgjegjësimin se pse numërimi i popullsisë është kaq i rëndësishëm. The reason why we do that is so that we know how. Arsyeja pse bëjmë këtë është që të dimë se si ti shpërndajmë fondet federale për miliarda dollarësh. Kjo ka të bëjë edhe me përfaqësimin në Kongres. Në thelb, kjo do të thotë para, pushtet dhe stabilitet ekonomik për komunitetet tona. Dhe kur flasim për vendet në Kongres, në dhomën e përfaqësuesve, në kolegjin elektoral, kur flasim për zgjedhjet presidenciale dhe se si funksionojnë ato, këto të gjitha lidhen me regjistrimin, pra lidhen me njerëzit, thot Melva Miller. New Yorku megjithatë kishte përqindjen më të lartë të pjesëmarrjes, 61% në krahasim me qytete të tjera të mëdha. Por për të patur një pasqyrë të plot demografike të popullatës në qytetin e New Yorkut, thon ekspertët, 61% nuk mjafton. Shumë njerëz nuk i besojnë qeverisë, ata nuk duan të ndajnë informacione. Përpjekja e ish presidentit Trump për të shtuar në pyetësor një pyetje mbi shtetësinë krijoi mosbesim te miliona njerëz për qeverinë federale, thot profesor Wise. Pyetja për shtetësinë nuk kushtua ndonjëherë, por disa ekspertë thonë se polemika në vetvete bëri që disa banorë që nuk janë ende shtetas të ngurrojnë të marrin pjesë. Nëse mendojmë numrin e banorëve të lindur jashtë Amerikës dhe komunitetet e tjera që kanë patur marrëdhënie të komplikuara me qeverinë, e kuptojmë pse është e vështirë të kesh një tablo të saktë për njerëzit që jetojnë këtu, thot zonja Miller. Si rezultat, në shtetin e New Yorkut mund të mos jenë numëruar sakt banorët që jetojnë aty, dhe ekspertët thonë se kjo mund të ketë ndikim në të paktën dy vende që përfaqësojnë këtë shtet në dhomën e përfaqësuesve.